Mr. Faja parë e projektit Kryanal Fuksit, tashmë ka filluar, është përmësuar. Janë dy faza në një vlerë totale 3 milion euro. Faza e parë përmban në ndërtimin e urgjencës, rehabilitimin e godinës ish urgjencës që do të kthehet në maternitetin e qytetit, dhe gjithashtu sallat e reja të kirurgjisë do të jenë 3 salla me të gjithë pajisjet përkatë. Dhe faza e parë 1.5 milion euro tashmë është në përfundim e sipër. Kemi strukturën e urgjencës, e cila ka marrë formë bashkë me gjithë triazhin. Kjo do të jetë pamja ku mbaroi projekti. Pra, këtu është urgjenca, do të ketë dy tunele që lidhet në fazën me spitalin ekzistues, ku ai në fazën e dytë rehabilitohet. Pra ka dy tunele ku lidhet me maternitetin dhe më pas edhe me shërbimet e tjera të spitalit. Këtu këtu kemi triazhin e urgjencës së bashku me bokset e infermierisë, edhe me dhomat e urgjencës. Praktikisht organizimi është 6/3 të triazhimit, dhomë vëzhgimi, dhomat e mjekut, ndërkohë kemi dhe një boks për pediatrin, për të kujdesur pra për fëmijët. Ndërkohë që gjithë struktura dhimbse që janë lavanderia, kuzhina, janë në katin poshtë, ku kemi të gjithë shërbimet të organizuara pra dhe duke i hequr nga strukturat ekzistuese të spitalit dhe duke i centralizuar në ambientet poshtëgjendëse. Futemi thjesht për lehtësi për të parë sallat, të cilat janë punime sipër, është vendosur tashmë sistemi i ventilimit të sallave. Kjo është godina e vjetër, e cila edhe kjo rehabilitohet pra me fazën e dytë. Është investuar që në 1927 ose diçka më vonë pas kanë bërë disa rehabilitime. Shumë pjesore. Sistemi mbrojtjes ndërkohë të gjithë sistemet e tjera do të vinë të reja. Praktikisht ky është njëri prej tuneleve që do të lidhë godinën e re me spitalin dhe tjetri do tjetë në krahun e majtë. Salat janë të pajisura me gjithë sistemet e aerimit, ventilimit, janë ambientet përgatitore. Praktikisht kemi tre sala kryesore, njëra do të vlej edhe organizimit pra për maternitetin, ku do të ketë shtrimet post operatore, shtrimet përpara bërjes. Dhe po një të dinë atë në njësë, besoj që të ndani mund se na e kemi lënë porosi për rehabilituar. Është ish distrofiku, tash më është kryer në ambjente të administratës edhe farmacisë të sëmë. Të janë gjithë strukturat e vëmë atë. Ndimë të salat dhe salat janë në anën tjetër. Ku janë tre sala operacioni, praktikisht do të jenë të gjitha të veshura me strukturën përkatë të dhe duhet për të siguruar të gjithë ambientin antibakterial të sallave, ndërkohë që kemi bërë gati edhe hapin e procedurës për të realizuar edhe mobilimin e tyre, për para fillimit pra të fazës së dytë. Duke bërë kështu edhe të mundur të lidhim me fazën e dytë, pasi të duhet që të skostohen disa salla të operacionit në këtë godinë të re. Puna nuk ka ndalur, edhe në këto momente ku ka patur jemi marrë me gjithë menaxhimin e epidemisë, ku si është lindur qytetet që në shprekur pak nga COVID-19, praktikisht rezultojnë të shëruar edhe 5 rastet të cilët se fundmi ishin identifikuar pra me COVID-19, rastet të importuar edhe persona që kishin infektuar edhe disa punonjës publikis. Në
të shohim që pas që këtë javë ose javën tjetër ta kalojmë në kursin e zonës gjithë, ndërkohë që rastësia e madhe do ta kemi edhe në rastin e dhënë ta kalojmë në kursin. Kërkata e parë përfundon sipas kontratës në prill të vitit tjetër, por do ta përfundojmë më herë. Rafai, kur mbaron kjo? Shef, unë e kam bërë ditë të tjera, por kjo se cilë problemi ne këtyre pajisjeve, unë deri në shtator i mbylli pjesën që kam pjesën tjetër. Kur e ke bërë me këto pajisjeve? Pajisjet i kemi zgjidhur. E di po kur mbaron, kur i neve fondin limite kemi bërë gati, bash me specifikimet, hapim procedurën, bashkojmë në qoftë se na ecën çdo gjë okay, brenda 3 muajsh ne rezidim pajisje. Në rregull, domethënë. Edhe të dy janë punë pas një kompani. Brenda vitit të jemi. Po, patjetër. Administratorët kanë mbaruar. Unë sot jam zgjatë në punë. Ka dashur shumë vuaj. Shumë shumë. Kisha pas. Ne administrata është ndarë në dy pjesë, pra gjithë godina është ndarë në dy pjesë. Fakt, administrata dhe pjesa këtej që është farmacia, që edhe të jonë në moshën që të kanë dhe. Në gjitha sistemi dhe Dhe në raportën e? Pa.